Autoriteti rrugor shqiptar ka shpallur kompanit fituese që do të kryejnë punimet në lotin 7 të aksit Kardish-Delvin, duke i dhënë fund problemeve të procedurave tenderuese për këtë segment. ARSH ka shpallur fitues bashkimin e operatorëve Gjoka Konstruksion, Kobial, GR Albania dhe Geoportal, me një vlerë të përgjithshme punimesh prej 1.78 miliard lekësh. Ishte pikërisht ky bashkim operatorës që rreth një vit më parë paraqitën ankesë pranë Komisionit të Prokurimit Publik me arsyetimin që ishin skualifikuar në mënyrë të padrejtë nga gara. Ata ofruan 78 miliard lek për realizimin e punimeve, por ARSH pasi skualifikoi nga gara dhe 4 operatorët e tjerë pjesëmarrës, shpalli fitues të tenderit bashkimin e operatorëve ekonomik IRCOP, Sulova Ndërtim Prodhim, Vega dhe E&I Engineering, që kishin dorëzuar dhe ofertën më të lartë për kryerjen e punimeve. Më konkretisht, ky konsorcium fitues në atë kohë ofroi 2.29 miliard lek me një vlerë shumë pranë fondit limit prej 2.33 miliard lek të vënë në dispozicion nga autoriteti rrugor shqiptar. Ndërkaq pas shqyrtimit të ankesës, Komisioni i Prokurimit Publik i kërkoi autoritetit rrugor shqiptar kualifikimin e operatorëve ankimues. Me njoftimin e fituesit të ri, tashmë punimet për këtë vepër infrastrukturore do të kryhen rreth 500 milion lek më pak. Loti 7 për aksin Kardish-Delvin përfshin ndërtimin e tunelit, por ky tender nuk ka kaluar pa probleme, duke qenë se fillimisht ARSH kërkoi rishikimin e projektit ekzistues, por me ndryshimin e drejtuesve të institucionit në atë kohë gara u anulua, duke u rihapur mbi bazën e projektit ekzistues.